machado. Që s'ka përdinje të ashtor vla, njerimi. Ka fsha që të metë në thytë, edhe të zënë të rishtimi, ku shiftyrat zbeta, edhe syt jeshilta, që të shikojnë si hije, edhe shtrinë dur të mpita, edhe ashtu, shtrinë me mrapate e mesin, të tanë jetën e vetë. Deri sa ndesi. Mjerimi s'ka fat, por ka vetëm zhele, zhele funemaje, flamujt e një shprese, të shkyme edhe të soptume me dalun bese. Dhe aty, zajnë filin të martë, shërptorë dhe lypsat, që nesër do linën me nej mush rrugët. Njerimi pjek fmin para se të burnohet. Do në të mësojt i iki ati grushti që i kërcënohet, ati grushti që në gjumë shtërngon prej fytit, kur fillojnë klapit e etheve prej unit. Mjerimi punon. Punon në ditën atë. Tu i vlu djersa në gjokse dhe në balë. Tu u zhigatu në deri në gjuje në baltë. E prap zort nga uja i banë palë palë. Mjerimi ka heri ka facet e lustruar. Buste pesmatume, molzat e ngjyrume, trupin për mendore një tregtis nëtë, që është i gjikum të bi në shtrat veti dytë, dhe për atë shërbim, ka për të marrë dë frangë, nër qarqaf, nër ftyra, dhe nër gjegje, dangë.